Faleminderit, shikues të nderuar. Jemi me asociacionet dhe falenderojmë sponsorin ton Interrex me lojën më të madhe shpërblyese në vend. Finalja është me 9 qershor. Banesa, 2 vetura 00 Suzuki Hybrid, 3 motora elektrik dhe 165 shpërblime me pare cash. Ekstra shpërblime. Interrex. Thank you. Arben, nisja kundër të Omanit. Otre. Otre. Së këtë më konë kundër të Omanit, me të Omanin njëm. Me edhe loja. Kafe. Kafe. Po thëmë gjithja o Brazil. Brazil, jo të Oman. A4. A4. Val. Iron, a? Jo, lafe të ashtë ta me thonë, për dhala kam aprisht ashtë. Shka të ashtë me thonë? Lafe. Lafe, kafe, lafe ka të ashtë me thonë. Nice. Arben? Nice. Ani? Ani? Qaj? Okej, okay, gjithja o me pi? Me pi. Gati je, bukur mirë. Te oman? A2. A2? Pa, pa, në një formali fidela. Revole. Wow. Ok, shta shpedi. Që shë të shë në asajve, së më këtë ozë? Zdi, lukë, po thamë, po... Lukë? Jo. Se një? Se një? Oja, është me qitë. Me qitë, qaj me qitë, me revolë, mirë ke menu, po jo. Me! C4? C4. Ku? Zgjidhja qes. Pishojmë që pëllypim se ku me janë gjitë edhe 4 shkronja. Me janë gjitë. Qaf. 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 Me qaf? Qaf, për qafë, me janë gjitë për qafë. Qaf. Jo, na 4 shkronja të zgjidhës C i bashkan gjitën. A, okej, okay, si se kuptova. Si më thonë, kullat, okay. Po sështë. Arben. C2. C2. Me pa shkum. Me shkum, pa shkum, ku shkum. Por, ku shkuam, shkryllet. Gjuhë letrarë, se këtu i bojmë me drejshkrim. Asesuat, Teoman? C3. C3. Z, me zonë. Kam një zonë, ka herë folet me, ka herë folet pa, dhe është një vanë ku folet. Kjo, ja njësë me ku, apo? Po. Unë e thash më diqysh për gjithën. Ja, së di. Unë e thash diqysh, si në shpeci. Arben! Po më nova me ka, për dhe në diqka që aty, për së po më lidhë. Bashkë fjallën e këmë thonë. Arben, BC, BD? D1, në fakt, po se me të atë të cia të menu. D1, fatura. Fatura, Denishi. Denishi, fatura. Okej, okay. Zgjidhja D, Borgji? Borgji. Jo, Borgji. D3. A do një astritje ka gjithë? Kanë gjithë cen. Cen. D3. Natyra dhe fatura. Natyra në Kosovë. Ndihmë është kjo. Tutja. D4. D4. Kamioni. Fatura në tira kamioni. D4. Bendje ka gjithë? Den. Okej. Okay. Të ceja, po? Të ceja, shka të më thonë? Më thonë vend. Bravo! Me vend, pa vend, zë vend, ku vend. Bravo, okay. Arben! A di pse, se njerë unisa veç, të menu që veç ku vendje, po me vend, masa një kur e lidha... Fole me vend, fole pa vend, unë pizoni vend, okay. Zë vend dhe ku vend. Bravo, Arben! Nde, a ki ide? Ju. Teoman. Hajt D2. D2.
ushqimi, fatura, ushqimi, natyra në Kosovë dhe kamioni. Falc. Ha? Falc, tash. Falc. Jo, fatura, falc, ushqim, falc. Nuk e kime kesh teo, po s'kom qysh me të tonë po, se që ashtu a situata. Se besimi të pëlqen, kështu më thonë. Arben? B3. B3. Të lasht. Na e na matë lasht, e shqiptor. Bravo për pak! Për gjigja shumë e bukur. B4. Po që të parë, B4. Okej. Jemi. Se di, pështë. Për ju eliminojmë i lirë, të thoi, në dorë një këta. Okej, okay, atërë... Për eliminojmë, sashtë. Ma si ma eliminoj, atërë për di, fish pasjel, po hajtë, që bënje. Bënje. Për lujë, që shoshtë. A dhe marë? Grupë. Okej, okay, pëllazg, jo? Jo. B2. B2. Të mirë. Lashtë, jemi, grupë. Të më thonë, na asë nuk pëjdim shka jemi. Njerës. Buho! Njerës. Grup. Njerës. Njerës të mirë, njerës të lasht. Jemi njerës. Na kanë thonë se halos dita jemi njerës. Po, kena besu. Hajde me në e njerës dhe të vend, a? Mi unë i mu. A pëtonë mi provu njerës dhe të vend për, për fundimtaren. Revolle... Te be, aja, te oman, revolle po? Plastikës. Uja. Uj, pra, uj, pra, Iron, kafja pa uj, zbën, qej pa uj, zbën, kosi pa uj, zbën, Iron, dhe revolle pa uj. Në në D, ju qitë hajë këmë thonë natyra në Kosovë, për ju shtoj vetura, gjo ma qelë. Të ongër buk gjinë në kërë. Ha? Ojri. Jo. Natyra në Kosovë, vetura, gjoma qelë, kamioni minjek që ato vetura që përbojnë ta, edhe shpit vjen që a fatura. E kuj, me bu mësë mi pagu me regull takë pusim. Rima? Si kur rrimen, jo. Me bu mësë mi pagu me regull takë pusim. Okej, okay. Këse bërloge? Bërloge pra mbeturina. Mbeturina. A dhe pëse bërme? Një fore u kone vjetër shumë, e qumilit. As di qka e kujt, dikuj që shtu s'ma më kujtohet sakt. Që thot me pagu mbiturinat, dhe jo si pagu i tha këpëtmi. Këpëtit e mbiturinat, për që ta. Uj njerës vendën e mbiturinat, Gjoni. I ujit i njerësve, i ujit, i mbiturinave. Është pak fjallet gjatë. Dhe të shkronja. Prej dhe të shkronjave njona është dyshe. Dyshe? Po dhe një bashkëtin lore dyshe. Ta është a lë, a rë, hese dije. Që ajo dyshja, sështë shë, thë, që, gjë. Në kom një ide, po s'po di s'o bifurkacion. Bifurkacioni, ku ke këtu bashkëtin Gloria dyshe? Së di. Ska, urna. I mbeturinave, i njerëzve, i ujit. Korozioni, ku ke këtu bashkëtin Gloria dyshe? Valbushi, valbushi e gjeti. Me cilën fjallë të një mova? Me lë, i kom një mu valbushit. Njerës dhe ty... Kalablaka? Kalablak. Ha! Kalablak. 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 Jo! Që të pari, po, po, gjojë fjallën adekuate. Në thonë, fund shkronja fundit të lë, a? Nuk ka shkronja fundit të lë.
Ajo? Katër shkronat e mrama janë Limi, Gjoni. Limi? Limi. I ujt, i njerëzve. Realizimi, ja? Realizimi, ja. Razi Limi, ja. Limi. Uuu, sa njëri. A qëto gjithë ata? Po, vlas, për kemi ku. Uuu. Gullëbuqimi. A s'kam fjallok si fjallë. Grumbullimi. Grumbullimi, pra të oman, bravo. Grumbullimi ujt, i njerëzve vend grumbullimi dhe grumbullimi i mbeturinau. Asociacion 2, të oman. D3. D3. Titulli? I lartë. I lartë, jo të oman, Arben? D4. D4. Zero, zero, ose, o, o, dyja dlejnë. Simbol i zdikujnë e zdiku. Dheja rezultat? Jo. Jo, Teoman. Dene. Matë fështirën i një shku. Dene. Fusha. Tutje. Arben? Hajde përshkoj matë letë në ajo. Bëni. Bë një. Sytë. E tu, si te tu te, një, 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 një. Nuk e zgjidhja B, kaltër? Kaltër, të shumë e ki specifiku. Jo, Teoman? B4? B4. Në më në veshin edhe kur për ju refuzoj. Film? Arben, dhe shumë e ki specifiku. Syri 7. Hm? 7, nështë, nëmër 7. Syri 7, jo, Arben. B2. Vaj. Sytë, vaj, film. Ti e ki të pru me precizitet, Arben. Ok, dhe me thonë, nuk konë të shka ma... Qëpysh? Më thonë në gjyrë, më thonë. Po, më konë që thu, po ti s'pa thu. Gjyra, gjyra. Gjyra! Gjyra syve, gjyra vaji. Film në gjyra dhe në gjyra komptare. Film në gjyra, thështë. E, po tash. Se ka film edhe Bardhazin, Filip Rekanis. Bëjmi. 80% veshën bëjmi. Sikur në sonë të mi i qelaft, ka nëjtë në dili që... Tutje, të jo. D2. D2? Loj. Kapitan? Jo. Arben? C3. C3. Atomike. C-a bomb? Jo. Teoman? C4. C4. E mesme. Tutje? C-ni? Së një. Ngritja. Ngritja atomike dhe mesme. Yes. Teoman. Tutje. C2. Me qenë të lujtë fort, shpejt, me përgjigjet shpejta dhe të bukra. Super. Reze. Reze. Reze atomike, reze mes me jo, shkojmë marben me A, jemet. A, sa? A2. A2. Mali. E, ku me të ceja që të përdu me thonë të shka për thuj, po ma, po jo, me ngrit krak, supet,
Shka kështë o thonë mi ngrit... A, kratë! Po. Kratë. Kratë e mesëm, kratë atomik. Jo, Teoman. Ani. Ani. Deti. Të ceja mësë është raketë. Ngritja raketës e ka bukur idenë. Supet mësë është nëjë loj... Po, për mëndoj nëjë loj raketës ka mundë si dhe egziston botë, ne që si jemi një supet, unë nuk e di, por jo rakete mes me... Raketë me rezet e mes me veprimi, ki me nume, siguri. Bravo të omani, jo, Arben! Supet a janë, supet, qëto, qëto për mëndonë, supet a... Po, dhe, akset, ka marruja bukës e që tash përshkojmë, sup. Jo... Jo, ku gjo, hapim një Arben. Po, A3. A3, supët, o fjalla bashkë për supët, e insonit. Okej. Ishull? Deti... A, Malia... Malia ishull. Deti... Malia ishull. Pi Malit e ndet? Po. Uf, ka plërë qasit... Tutje. Klima. Jo, Majlin. A4. Teoman. O, 4. A pishet që pëtë një mojmë ti. Se tash zhjide e sësaj që ka të boj me A1, A2 dhe A3. Në këtë rast një natyrë tjetër me A4-shin. Zhjidja. Me tritë para, lidhët ndryshe, me këtët mramen ndryshe. Me këtët mramen lidhët në fjalli. Një për fjallëve e kemi na qitu. Qiltërsie, qëtu në delë, zgjidhja. Da shprit një në kansha për delë më spju për shtatet, po qëtu është cilësi. Dashni deti, dashni mali ishull, dashni së, dashni ti, po jo. Respekt deti, mi respektu detin, është mirë ku ta shë. Malin, ishujt, ku t'isheni mi respektu, mi dita ishull. Po jo, as respekti. Shabë në del. Për krahje. Jo. Buza. Buz. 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 Buz deti, buz mali. Buz deti, buz mali, buz ishulli, buz ti. Nëse dhe që e fjallë që tu, këtu është e fjallë. Po. Empati, mali empati deti. Cili ta gjoni, pori du të më thukë, që kjo? Gëzua. Edhe pak ma shumë trolavi e dënë. Masë e kemi bazu të ashtë mi gjithë në ekrana me sinima me piano, trullavi edhe pak. Lume. Lume ti. A e sigurët? Po. Lume ti. Arbeni e gjithi, bravo Arben! Deti, thash, vjen prej malit, shkon det, buron mal, mal, shkon det, ishull lumi, a, da që quen edhe lumi ti. Bravo, bendi. Shkojmë te, a keni gjithë sen, ngritja supet atomike e mesme, pesha, se do ati e di që edin, pesha! A, pesha atomike specifike, ose dashtë të bëta opcion specifike, e ka thash një mon shumë. Fusha, loja, titull edhe 00, ose OO. Zgjidhja është titull, në për disa shtete. Zgjidhja është titull, në për disa shtete. Sëra? Është loj? Jo, është loj, ka fush. Aha. Edhe kjo, o, o, ose tri oja, njona është e vogël, njona e madhe. Titull në për do shtete. Haj që pju një mëj, ka lindja anej, e mes me anej. Edhe o loj, loj, loj e famshme. Loj e famshme? Po, shumë. Nuk o futbol, Aleksan, po është. Lo inteligente, Junimova. Shah. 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 Titull Shah, mbret. Mbret. Shah, Reza Pahlav, për shemull. Ka qeni Iranit. 00 është simboli rokodës. Lo, njyra, pesha, shah.
shohi, 8 herë 8 gjatë të 4 dhe loj, loj tavoline. Lumi, ngjyra, pesha dhe shah. Urët nëni, lumi duhet një një mu shumë gjysh, ngjyra dhe shah. Shah i mod duhet një një mu shumë. A këna përmenësat? Jo. Hajde, male... Jo, zhip shaj ka i bjëndi. Kullom shëbori. Sa pjo një banë... A është ngjyrë, jo? Ja. Ngjyra është beja. Po jo, jo, ngjyrë. Asë ngjyrë, okej. Ashtë kongë mirë, regë ndo këtë është, ha? Të nga këngë, të nga qështo? Që me ka zonë mara, të nga këngë, qështo t'i shka? Hajdo Nikolon, në mëna dikon? Që me ka zonë mara, kë pap, me një cucë, diqëfarë, pap. O qështo, o regë që ka donë. Hajtë edhe Nikolon, shtë në atikon? Edhe Nikolon, që e do një rëshëndorën pak. Gjoje, muzikanta jeni dëtë, kong. Më kazën me raku. Okej, me? Me një gus, lapja. Po pra, për shemë, lumi lap, ngjyra lap, pesha lap edhe shah lap. Matë. Matë pra! Me ka zënë në rakë me një cusë matjane. Jo, ato së dita për lumit. Lumi matë. Ngjyra matë. Matë pesha, matë gjatësi, matë si dhe sha. Matë. Ju ka të ranu e doni, bravo, qika të kanë ditë, djemë të me kanë ditë. Matë, veç ju, dy djemë të me vothë, se su ka ditë shka e një akë në jakë në jashë. Në dhe të mdëqë, a? Që dorat e omanë, mi ka shkujmë të vendi. Hajtë, hajtë, bërë, të vendi. Arben, falindeshi, ku së duhe sot një afshi e mikis met, por, kënga, cila? O, veleshtare, o, mëjnë, hypa tje, bablokja. Hajtë, Saran, qashtu, pëmdoket, ato kanë prish, miri pas kesh minkat e këton, regëllo. Veleshtare, tungë.